Ping-pong me institucioneve të vendit për të marrë vendim nëse ish ushtari u, u qëkës të mormorina duhet të ekstradojt në Serbi ose jo. Ministria Drecis, deri në gjukatën penale, e ka përcjel dokumentacionin me kërkesën për ekstradim. Por penalia, para se të japë mendimin e vetë, më parë do të kërkoj mendim nga prokuroria. Pasi i prokuroria të i përgjigjet, gjukata do të japë mendimin e saj dhe do të ja dërgoj Ministrisë Drejtësisë. Gjukaci i procedurës para prake në përputhje me dispozitat ligjore, kërkesën do të atërgoj për mendim në prokurin kompetente, e pas mare së mendimi gjukata do të deklarohet dhe përgjigjen do të atërzoj në Ministrinë e Drecis e cila është kompetente për pjesën e mëtejshme për procedurat për ekstradim. Kjo në nënkupton se pavartisht mendimi që do të jabë gjukata, vendimin për fundimtar për ekstradime merë Ministre e Drecis Renata Deskoska. Nga kabineti i saj nuk pranojnë që para prakisht të tregojnë nëse do të vendosin për ekstradimit nëse edhe gjukata jep një mendim të tilë. Thonë se vendimin do të amarin pasi të kenë analizuar argumentet e gjukatas dhe se do të veprojnë në bastës të drejtës vendore dhe ndorkomtare. Zëvendës Krujë Ministri Bojar Osmani ditë më par tha televizion 21 se nuk egzistojnë gjasa që Morina të ekstradojt në Serbi. Me gjithatë, kjo deklarate ti, si që thonë nga kabineti Deskoskës, nuk ndikon las pak në vendimin e tyre përfundimtarë. Në procedurën për ekstradim, gjykata është e vetëmja që je propozim për ekstradimin e ndokujt, pasë të cilës vion vendimi i finali Ministrisë të Drejsis. Deklaratat të ministrave të tjerë nuk komentojmë. Ministria e Drejsis punon vetëm në basë të ligjit dhe pandekimin e askujt, kështu që nuk ndjej mas një presion nga deklaratat e kujdoqoft, pa marë parasysh nëse janë ministra nga vendi, Serbia ose nga Kosova. Gjukata e Shkupit thot gjithashtu ka aprovuar kërkesën që përfajtësues të ambasadës e Kosovës në Shkup ta vizitojnë Morinë në burgun e Shkupit, ku ta shmë dy java i po qëndronë e repartin e paraburgimit. Ambasadori Gjergj Deda i ditë më par i tha televizion 21 se ekstradimi mund shëmi Morinës në Serbi mund të prek mardënjët mes Kosovës dhe Macedonisë Veriut. Morina u arestua nga policia më 24 korik, pasi që me kërkesë të Serbis, Interpoli kishtë lëshuar urdhër arest.